Në fund të prillit thatë që në fund të majit, maksimumin fillim qershorit, do përgatisim paketën e tretë ekonomike shumë të madhe për të dhënë frymëmarrje ekonomisë bllokuar nga COVID-19. Ndërkohë, kjo paketa tretë e shumë pritur u duk se u harrua bashkë me lirimin e masave. Më vjen keq, po citoni gabim emisionin tuaj tani. Tani këtu arrihet një pikë që i falet Rakiplarit, po jo ju, tani se fal, ju jeni më fal, fal tani, po do ta kesh personale kthej, po. Jo. Keni thënë që kemi një paketë të tretë që kur të vi radha, po. Jo. Jo. Po si pra? Kam thënë. Jo. Në emisionin tuaj e keni, mund ta merrni në arkivat tuaja, ta gërmoni, kam thënë nëse do të jetë nevoja e një pakete të tretë. Nuk kam thënë që do ketë një paketë të tretë. Kam thënë po të jetë nevoja, do të kemi edhe të tretë dhe të katërt. Nuk është nevoja. Që do të ketë një paketë e madhe për ndihmuar biznesin, keni thënë. Jo. Se kam thënë. Po do ketin një paketë të tretë apo jo? Gjithsesi, jo. Keni thënë mund të ketë. Nuk ka. Kam thënë në varësi të dinamikës. Çfarë pakete të tretë do ketë tani, kur tani ne jemi hapur plotësisht dhe të gjithë janë po i kthehen procesit punës.